Zëvendës kryeministri i parë Artan Grubi nuk mendon se pas një qinditëshi të qeverisë do të pasojë ndonjë interpelancë për të nga Bashkëpartiaku i Izet Mexhiti, që një herët është edhe kryetari i grupit parlamentar të Bashkimit Demokratik për Integrim. Realisht ne funksionojmë si një trup i vetëm, edhe Bashkimi Demokratik për Integrim, edhe grupi parlamentar, edhe pjesa e pushtetit ekzekutiv, edhe kryetarët e komunave, dhe jemi të fokusuar në realizimin e programit Bashkimit Demokratik për Integrim dhe nuk dëshirojmë që të defokusohemi me tema të tilla për arsye se kemi shumë për të bërë bashkarisht dhe gjithë jemi një trup i vetëm dhe rreshtohemi pas politikave të zotit Ali Akmeti. Edirisa Grubi flet për Parti të Unifikuar, kjo nuk u duk qartë para sa i të vinte në krye të postit të që mban aktualisht. Ani pse nuk është folur hapur me emra, brenda integristëve ka pasur pak kënaqësi për emërimet e bëra në ekzekutiv. Do votoj domethënë për këtë qeveri me varietet personale që kam ndaj një pjesë të ekzekutivit. Është debati i mbretshëm domethënë kuadër Bashkimit Demokratik për Integrim, pra jam mundu sepse në vazhdimësi të kultivohet ky debat, të jam mundu të jem artikulues i votuesit dhe qytetarit, domethënë, dhe mendoj se do të jem konform pra dëshirës dhe vullnetit të qytetarit edhe ata që përfaqësojnë ekzekutivin. Mendoj që kjo do të kontribuon pra forcimit të Bashkimit Demokratik për Integrim. Ditëve të fundit u përhapën zëra se pikrisht shefi i grupit parlamentar Izet Mexhiti do të ngrejë interpelancë ndaj grupit si zëvendës kryeministër dhe Bujar Osmanit si ministri i jashtëm. Mexhiti, kontaktuar nga Televizion 21, as nuk i pohoi e as nuk i mohoi këtë zëra, por vetëm tha se do të flas pasi të kenë kaluar 100 ditët e para të qeverisë. Tash as nuk e pohoi, as nuk e mohoi këtë gjë. Deri në mbarimin e 100 ditëshit të qeverisë, nuk do të prononcohem. Do të flas pas 100 ditëshit. Emri tjetër që përflitet për interpelant nga ana e Mexhitit është ai ministri i jashtëm Bujar Osmani. Ky i fundit madje po akuzohet nga opozita dhe për dështimin në negociatat me Bullgarinë, si pasoj edhe humbjen e shansit për nisje të negociatave eurointegruese. Bloku opozitar ka kërkuar dorëheqjen e tij, Zaevit e Dimitrovit, e kjo rrit shanset që po ky blok të mbështesë interpelancën e mundshme ndaj diplomatit. Osmani ndërkaq thot se puna e opozitës është për të kërkuar dorëheqje, por ai zgjat dorën për të gjetur qëndrime të përbashkëta. Unë mbetem i hapur për të komunikuar me opozitën, për të bashkëpunuar me ta, për të krijuar një qëndrim të përbashkët shtetëror, kurse natyrisht opozita do vazhdon me politikat e tyre ditore, por ajo çfarë do kisha kërkuar prej tyre është mos të mbajnë peng një temë më të rëndësishme për një interes të vogël të politikës ditore. Kujtojmë se mundësinë për interpelancë para rreth një muaji e ka përmendur edhe Blerin Bexheti, po ashtu kuadri i BDI-s. Por se çfarë do të ndodhë, mbetet për t'u parë pas 10 dhjetorit 2020, atëherë kur mbushën 100 ditë nga votimi në kuvend i përbërjes së re qeveritare. Interpelanca përdoret si formë kontrolli për veprimtarinë e çdo bartësi të funksionit publik. Pas kësaj pason debati në kuvend, e nëse kuvendi mbetet i pakënaqur nga arsyetimi i zyrtarit, kjo mund të shërbejë si shkak për ngritjen e përgjegjësisë politike ose dorëheqjen e qeverisë ose bartësi të funksionit publik.